shine bright like a diamond. Shine bright, shine bright. Yeah, yeah. Shine bright like a diamond. Shine bright, shine bright, shine bright. Firelight in a beautiful sea, I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. Përshëndetje miqtë e edicionit të parë, përshëndetje Albani, përshëndetje të gjithëve. Faktun derën e shoh gjysmë të hapur, do të thotë që po na mirpresin atje brenda. Ne do të shkojmë së bashku, do të shohim në fakt se ku do të shkojmë, nuk do t'ja u them emrat, por di që kam parë një gjë shumë të bukur. Ku thuhet, jeta është një rrugë në të cilën mund të shikosh pas, por s'mund të kthehesh dot pas, kështu që shijohet çdo sekond në udhëtimet. Ta shijojmë edhe ne së bashku këtë intervistë të këndshme? Shkojmë. Punohet në këtë studio. Përshëndetje, përshëndetje. E di që nuk flitet në fakt. Ç'kemi Arditi, Eltina, vërtet shumë. Në fakt kemi ardhur shumë në moment pune, po s'kemi ç'bëjmë. E di që do t'ju pengojmë pak. Joana, ka. Atëherë jemi me Joanën, me Eltinën, gjithashtu edhe me Arditin. I kemi dëgjuar coverin e tyre, Diamonds të Rihanës. Do të bëjmë naturisht edhe një bisedë të këndshme, një intervistë të shkurtër lidhur me to. Por nuk e di se si vjeni pas realizimit të coverit. Do t'i drejtojmë të tretë bashkuar. Vazhdojmë punën akoma. Pak, ka gjë të tjera. Pa tjetër dhe ne do t'i jemi një ditë në fakt që keni nxjerr coverin tuaj, këngën e Rihanës, Diamonds, se ku ishte ideja? Ideja ishte ne të treve që jemi këtu, faktikisht jemi edhe Arditi dhe pastaj mendoam që një e ftuar speciale kush mund të ishte më mirë se sa Joana. Kështu që ja vlejti edhe jemi shumë të lumtur për këtë bashkëpunim. Faleminderit Joana. Do të më thoni pak pse zgjodhët Rihanën? Pse jo Beyoncé, në mirë të Beyoncé, së shkelj. Më tepër ishte kënga, jo vetë Rihanna, sepse në të tre kemi pasur shumë për zemër të këtë këngë dhe kemi shumë qef edhe e kemi bërë të tre bashkë. Fakt një informacion shumë interesant është që Joana e do shumë shqiprinë. Po, pa tjetër. Por që është angleze. Po. Dhe di të flasë shumë një shqip. Cila ka qenë fjala më e vështirë në fjalorin tënd që më zi ke mësuar në fakt shqipe? Fjale pisur. Nuk e mbaj mend. Jo. Tani nuk është se keni vështirësi të mëdha. Do të thoni pak cilat janë në opinionin tuaj si realizuat këtë cover shumë bukur, ne kam parë edhe videon dhe natyrisht të gjithë, por cila ka qenë në fakt ndoshta ndonjë kritikë që keni marrë apo opinionet e njerëzve? Kritik, nuk është se kemi patur tamam një kritik të mirë fill, më shumë kemi patur komente të mira, ndoshta 1-2 mund kemi patur, por gjithsesi ajo që ja vlerën për thënë është që klipi u bë shumë shpejt, u realizua shumë bukur dhe u pëlqyre nga gjithë, dhe gjitha doli shumë mirë. Arditi, ti ke qenë i vetmi mashku, mund të themi, që pat lumë, ta mame dhe sot je si veshka me zbjame, por që në fakt kënga është e kënduar nga një femër, Rihanna, do të më thosh pak e ke pasur vështirë ta këndosh, apo thjesht ke treguar originalitetin tënd, tipin tënd? Atëherë, që në fillim kur filluam punimet për coverin, jemi munduar domethënë që të sjellim versionet tona, edhe normalisht përderisa unë isha mashkull dhe ishte në një tonalitet femër, jam munduar të sjell një version pak më ndryshe strofat të cilat më përkitin mua. Mendoj që nuk ishte shumë e vështirë, sepse një këngëtar mund t'i përshtatë çdo këngë dhe mund të ditë të sjellë versionin e tij.
e bukra, domethënë, sidomos në bashkëpunime, që ti në një këngë jo patjetër duhet të bësh versionin që ka bërë këngëtari. Ose ti e këngëtar mirë, normalisht duhet të përshtatesh ose të japësh stilin tënd për diçka i veçantë. Mendoj. Pak Joana dua të di e ndron një unaz diamantin e gishtën tënd. Sepse diamonds. Jo, dha aq jo. Diamant në zemër, ju të tre jeni diamant. Nuk është domethënë se ndron një unaz diamant. Jo. Ndo shë Eltina. Materialista Joan. Eltina. Eltina e ka një unaz diamanti. Po e kalon në shtëpi. Ja se po bësh aka. Në pasur përleshje. Përleshje është fjale madhe. Po një grusht. Kush është më toleranti? Kush është më kokfort? A më duke Joana? Arditi është shumë kokfort. Edhe unë jam shumë tolerante. Jam shumë. Unë jam shumë e mirë. Por kemi patur përleshje të vegjël. I falet. I falet, i falet vërtet. Domethënë mira. Në fazë domethënë se s'ka përleshje. Duket që jemi shumë në harmoni edhe në video duket që jemi shumë të lumtur me njëri tjetrin. Unë di që Arditi dhe Joana kanë edhe një këngë në Top Fest. Do të më plisni pak për të. Po, gjithçka nisi në studio, se ishtë thamë tek Sebastian Production, edhe filloj aty, krijuam kompozimin me Tinën, edhe pastaj mendoa pse o t'i bëjë një ftesë Joanës, me që normalisht mund t'ishtë një special në këtë ras për derisa është dhe angleze, si që kam thamë në të vitat e tjera. Duke që u pëlqyer nga publiku, duke që është pritur këtë gjatë mirë, tani mendoj që kemi bërë më të mirën tonë për të sjellë një këngë mjaft stil në treg. Pretendoni për një çmim të mirë, flas për një çmim të mirë. Tani pretendoj, të pretendosh normalisht çdo kush që konkurron për diçka është e pamundur të thuash se nuk pretendoj për çmim. Çdo kush që shkon aty pretendon për çmim, por pastaj rrethana të tjera dhe se si janë kushtet është që më besoj që një video do shoqëroj. Edhe nuk demoralizohesh nga fakti pse nuk je në final apo pse nuk je në fazë të tjera. Kompetimi kryesor është çmimi. Do të shohim gjithmonë në një bashkëpunim tresha apo do të keni një këngë solo? Na tregoni një gjë. Këngë solo kemi tani për sa i përket coverave. Ne me Arditin e kemi hapur si ide këtë çështjen e coverave, po duam që Joanën e duam shumë, kështu që nuk e them. Në fakt dua të di pak për coverin. I keni marrë Rianës? Ne i morëm dhe ishte shumë e lumtur që në për herë të dytë rizjodhëm Rihanna dhe dha faleminderit. Vazhdoni të bëni cover nga këngët e mia. Ne flasim në telefon. Ka shumë në përball, kështu që nuk besoj se duhet patjetër një lej. Kemi marrë një licencë faktikisht, po përdorimi. Kemi marrë një licencë përdorimi. Do të thuash pak Arditi për ty, kush është ajo këngëtare femër e huaj që vërtet ja vlen ka një zot shumë bukur? Mos më thë Joana. Jo, normalisht ka disa aspekte që mund ta marr, por në total mendoj që Rihanna është perfekt. Nuk mund të them që ka zërin më të mirë, por që normalisht në total thash, performancë, zë, interpretim, është skenike, i ka të gjitha Rihanna është për mua. Te kemi zgjedhur Rihanna për të ditën nga Arditi. Për herë të tretë që do të kemi? Beyoncé. Pastaj më goditur në të më duket. Po për Joanën, kush është ai këngëtari mashkull me zëmë të bukur? Por jo shqiptar. Jo shqiptar, nuk diskutohet që është shqiptar. Bruno Mars. Po, ai ka shpirt kur këndon dhe ka shumë pëlqen tek ai. Mirë, ti ke si të bukur. Eltina, kemi parë edhe tek performanca në Top Fest gjithashtu. Do të na tregosh pak eksperiencat e tua tashmë, çka do të kemi përveç se këngën solo që ke tek Top Fest. Unë kam rënë tjetë e hapur, do me të vazhdimësia. Është finalja, presë nuk di asë një gjë akoma. E rënësishme është që, siç e pa dhe june në studio, vazhdojmë punojmë, do me të thënë. Ajo është diçka që unë tashmë konkurova, dhe vjushmëria dihet, dhe finalja. Edhe në qëtës do ndote, unë do vazhdoja punë. Kështu që e rënësishme për momentin është puna në studio. Dhe të nxjerim këngë të reja dhe video që do ketë të tjetër. Në pasur vështirësi në realizimin e klipit? Për një ditë e kemi mbyllur faktikisht. Vështirësi në aspektin profesional jo, por që vështirësi mi normalisht sepse xhirimet janë stres, edhe normalisht përleshjet e vogla që kemi patur, po. Ja,
jashtë mëngjesit deri në orën 9, gjona, diçka të tillë. Pa pos xhirime. Edhe pse e kishim pak a shumë një ide të skenarit si do ishte. Ideja ka qenë ne të treve, domethënë nuk është se e studios. Atëherë dua në fakt t'ju uroj shumë suksese. Dua të më bëni një urim edhe një ndoshta një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin në këtë moment. Dhe edhe planet e fundit, përveç se Beyoncé do të ishte, domethënë puna që ju do të organizoni tani kohët e fundit, do vazhdojnë, do ketë të ftuar të tjerë speciale në kusht. Do të ketë. Po, ndërkohë ne po punojmë edhe për gjëra personale brenda studios. Që do të mfasim vet. Dua të më di çfarë projekti ka Joana. Unë do vazhdoj me Arditin tani, me këngën e Top Festit ton. Këngën tonë të Top Festit, thjesht loj. Të zarë për të dhejnë në anglisht, edhe në të dhejnë në anglisht. Përve se është në një këngë shqip, nuk është për të thjesht loj. Si? Qëfar nuk është për të loj? Mirë, po për të Ardit. Planet janë të shumë të normalisht vera është për para. Ta një safër mi kam në plan lanqimin një klipi, me një këngëtare që më dhe që është e një orë në tregën shqiptarë. Okay, të lutem. Okej, okay, është një duet midis meje dhe Enca Haxhis. Kënga është kompozuar nga një kompozitor anglez dhe titullohet Real Love. Gjimit e klipeve janë gjimi i klipit, domethënë është shumë i bukur. Tani të pritim vetëm ta lançojmë dhe të shikojmë se si do reagohet nga ana e publikut. Për sa i përket planeve të tjera, kamerat me Altinën, me stuarit të tjerë. Gjithashtu kam në planet disa klipe të tjera këtu në Gjira. Than unë të mërkurën tjetër kam Ensën. Ensa që kështu gësh në pak të vërdet një surpriz. Unë do të them qa plane shketë të tjera me Arditin. Aja do të mbeti abitur. Por gjithë si unë uroj shumë sukses e vërtet shumë. Edhe ka shënë ndoshta, dhe më thënë nuk është vetëm opinioni im, por të gjithë ata që kam parë ka shënë ndër të pak tatë. Mos tem të parët që keni bërë këto coverat në stilin tuaj. Mendoj që jemi të parët. Flas në sensin e studios, sepse këtu shumica punojnë cover thjesht si një personazh që nxjerr një vit. Nëse ne kemi menduar si studio që kjo të jetë derë e hapur edhe për këngëtarët e tjerë normalisht. Kështu që janë të ftuar të gjithë për çdo të vi. Patjetër, unë uroj shumë suksese. Gjana, të uroj shumë suksese në Top Fest, kënga shumë e bukur, bashkëpunime të tjera interesante, uroj që t'i kesh edhe me Eltinën. Edhe të uroj gjithë të mirat, vërtet, gjithashtu Ardit. Mish, që jemi të premten tjetër, ciao!